Zonja e parë u deta Nishani, ka zgjedhur ulqinin për duruar rreth 3000 titull librash për fondin e librave shqip. Nisma vjen pas vizitës së zonjës së parë në Mal të Zi, e cila pasi vizitoi bibliotekën e ulqinit, konstatoi që fondi i librave në gjuhën shqipe kishte vite të tëra pa u pasuruar. Fondi i librit në gjuhën shqipe kishte vite që nuk ishte pasuruar më. Atëherë mora një zotim që do bisedoja me botuesit shqiptar për të kontribuar. Dhe fatmirësisht, ndihma e tyre ishte jashtëzakonshme. Gjeta mirë kuptimin e tyre të menjëhershëm dhe vura re një lloj ndjeshmërie që kur bëhej fjalë shumë të madhe, kur bëhej fjalë për lexuesin shqiptar jashtë rrojeve tona. Pasi dhurui certifikatën e mirënjohje zonjës së parë Odeta Nishanit për nismën e ndërmarrë, drejtoresha e bibliotekës së Ulqinit Ardita Rama deklaroi se edhe pse na ndajnë kufit, ne jemi një komb. Me këtë donacion, zonja Nishani dërgon mesazh për krahjeje, jo vetëm bibliotekës së Ulqinit e Ulqinakëve, por të gjithë shqiptarëve që sot jetojnë në Malin e Zi. Kufit na ndajnë, e po na ndajnë, por jemi një komb me një trashëgimi të përbashkët kulturore, pjesë e asaj trashëgimie civilizuese mbar njerëzore. Nisma e zonjës së parë vjen një ditë para ditës ndërkombëtare të librit. Dhurata e bibliotekës së Ulqinit ju bën nga shtëpitë botuese në Shqipëri.